Vijon moti keq në Gjirokastër, evakuohen disa familje, rrëshqitje dherash dhe bllokim rrugësh. Në qarkun e Gjirokastrës, rreshjet e shiut kanë qenë me intensitet. Aksi nacional Gjirokastër Tepele në vendin e quajtur Shkalla e Zezë vazhdon të jetë i kalueshëm me një sens dhe lëvizja automjeteve menaxhohet nga efektivët e policisë. Segmentet e tjera rrugore nacionale janë të kalueshme, por ka pranë inertesh dhe ujë në segmentet rrugore Gjirokastër Kakavi, ura e Shërfic, ura e Kelkit në Këlcyr. Në bashkinë Gjirokastër, rrugët e brendshme të qytetit ka akoma pranë inertesh dhe në disa vende pranë banesave dhe rrugkalimeve në lagjet Cfak, Manalet, Dunavat dhe Granic ka rrëshqitje dherash. Në fshatin Labove Zhapës, njësia administrative Odrije ka rrëshqitje dherash pranë dy banesave. Problematika janë krijuar dhe në rrugët rurale që lidhin fshatrat Dhoksat, Qesarat, Këllëz, Mingull dhe Gjatë. Në njësinë administrative Lunxhëri, si dhe fshatrat Tërbuf, Labov dhe Zhapës, njësia administrative Odrije. Në lagjen Manalat Gjirokastër është evakuar një familje nga banesa që rrezikohet nga rrëshqitjet e dheut dhe ku është sistemuar tek të afërmit. Në fshatin Labov e Zhapës, njësia administrative Odrije Gjirokastër është evakuar një familje nga banesa që rrezikon nga rrëshqitjet e dheut ku është sistemuar tek të afërmit. Në Bashkinë Përmet, njësia administrative Piskov në fshatin Rapc ka rrëshqitje dherash pranë dy ndërtesave. Në njësinë administrative Frashër, rruga kryqëzimi fshatit Kreshov deri në fshatin Frashër ka rrëshqitje inertesh dhe bllokim në 3 vende. Në lagjen Sede Përmet, për shkak të rreshjeve të dendura dhe inerteve u përmbytën 4 banesa, nga të cilat 3 familje u sistemuan nga bashkia në një konvikt dhe një familje u sistemua tek të afërmit. Në Bashkinë Këlcyr në fshatin Malshov ka rrëshqitje dherash. Në Bashkinë Tepelen pati bllokim të rrugës për në fshatin Mezhgoran, njësia administrative Qendër, por pas ndërhyrjes nga bashkia rruga është bërë e kalueshme. Problematika vazhdon të ketë njësia administrative në qarku në furnizim me shkëputje me energjinë elektrike.